Në Tetorin Rozë, muajin kundër kancerit të gjirit, marshimi I sensibilizues u zhvilluan qytetin e Shkodrës me pjesëmarrjen e të ngarkuarës me punë të SBA Nancy Van Horn dhe ambasadorin e BE Silvio Gonzato, të cilët dhanë mesazhe për të rritur ndërgjegjësimin që gratë dhe vajzat të bëjnë mamografitë si e vetmja mënyrë për ta luftuar në kohë këtë sëmundje vdekje prurëse. Ja vlen të jetosh. Ja vlen të jetosh. Ne gratë jemi zakonisht ngarkuara me përditshmërinë, prindërimi apo punën që bëjmë dhe është e vështirë që të vendosim në qendër të vëmendjes shëndetin. Vetjak. Për këtë arsye është kaq e rëndësishme që të kujdesemi edhe për veten dhe të rrisim ndërgjegjësimin për këtë. Është jetike që të bëhen check-up tek gratë. Personally in my family. Fatkeqësisht, edhe në familjen time jemi përballur me kancerin dhe e kam parë sa shkatruese është në aspektin fizik dhe psikologjik. Kjo sëmundje nuk prek vetëm gratë, sepse edhe burrat preken nga kanceri dhe prandaj duhet të bëhemi të gjithë bashkë. Jemi këtu jo vetëm për të treguar solidaritet, por edhe për të rritur ndërgjegjësimin. Rritja e ndërgjegjësimit është e rëndësishme, sepse e keqja mund të parandalohet me depistimin e hershëm, edhe angazhimi I gjithë autoriteteve, sepse gratë duhet të dinë shërbimin nga bashkitë apo nga sektori I shëndetit. Through such a difficult, devastating experience. Being a mother. Duke qenë se unë jam vetë nën dhe jam edhe mbesë, por e di edhe vetë se çfarë do të thotë të kalosh kancerin. Prandaj është shumë e rëndësishme që të kujdesemi për shëndetin tonë dhe atë që duam shumë. Jam e frymëzuar nga historitë që kam dëgjuar nga gratë që kanë kaluar këtë sëmundje se sa të forta kanë qenë. Së bashku do të luftojmë këtë sëmundje. Kontrolli është shumë I rëndësishëm sepse zbulimi I hershëm është parandalim. Le të bëhemi bashkë për të mbështetur këto gra dhe vajza. Dy gra që morën pjesë në marshim Ornella Nuru dhe Merida Berdica, të prekura nga kanceri I gjirit, një betejë që tashmë e kanë fituar, bën apel që gratë dhe vajzat të mos neglizhojnë. Jam një nga ato goca që e kam luftuar edhe e kam fituar. Rreth një vit e gjysmë më parë nga një kontroll rutinë dhe më pas nisa rrugën e gjatë. Në fakt motoja ime është që kemi lindur për të jetuar dhe përderisa kemi lindur për të jetuar, do thotë që duhet luftojmë fort për të jetuar. Kam dy fëmijë të vegjël dhe atje e gjeta dhe do ta gjej gjithmonë. Dua që gjithë gratë ta vendosin me dëshirën dhe kurajën për të ecur përpara. Askush mos ta provojnë këtë sfidë, megjithatë, të mjedhim çdo ditë një trëndafil të bukur që ai të lulëzoj sa më shumë dhe të japin sa më shumë aromë kësaj Shkodre dhe gjithë qyteteve të Shqipërisë. Kryetari I Bashkisë Shkodër Benet Beci dhe zëvendës ministri I Shëndetësisë Denada Seferi tregojnë se po marrin të gjitha masat për të rritur ndërgjegjësimin. Lufta për jetën, mesazhet për të mbrojtur gratë, nënat, motrat tona janë mesazhi për bashkët për gjithë qytetin. Ne po punojmë shumë që Shkodra të jetë qyteti I të rive. Ne po punojmë shumë që Shkodra të jetë qytet kur të miratorin të gjitha brezat. Ne po punojmë shumë që të krijojmë kushtet e një qyteti jo vetëm të kulturës së artit, por edhe të një shëndeti të mirë, të një qyteti miqësor me të. Të tregojmë kujdesin e duhur dhe të bashkëpunojmë me gjithë me njëri tjetrin për një jetë më të mirë për gratë, motrat, nënat tona. 10-15 minuta nga jeta jon duhet t'ia dedikojmë depistimit, duhet t'ia dedikojmë vetes tonë. Të gjitha gratë dhe vajzat duhet çdo ditë të kenë vëmendjen tek vetja e tyre, sepse janë shtylla e familjes dhe janë baza e të gjithë shoqërisë tonë. Ne sot marshuam jo vetëm për ato që janë të prekur nga kanceri gjiri, për ato që kanë luftuar, për ato që kanë humbur betejën, por luftuam për dhënë një mesazh që të gjithë së bashku mund t'ja dalim. Kanceri I gjirit në Shqipëri vitet e fundit ka njohur një shtim të rasteve me mbi 6%, ndërsa mendohet se një në 8 gra është prekur nga kjo sëmundje, e cila ishte dhe motoja e këtij marshimi në Shkodër.